për the për vllaznin, do thoja që ishte diçka e veçantë. Një sakrificë shumë e madhe. Ndeshje e bukur. Ndeshje e mirë që për kampionatin tonë që ndeshje e mirë deri në fund fare e mirë, vetëm që bën çudi dhe kam shametin këtu, që pse ka ndryshuar mënyra e lojës Kuksit. E shikoja Kuksin, veprime individuale shkëputura, pa blok, pa ekip, bënte edhe krosime. Nuk e kisha pa në erë Kuksin kthej mbrapsht në mënyrë lojë që ka pas bërë në fillim fare kur shkeli për herë të parë në Super League. Është duke vuajtur Kuksi. Në pati momentet mira, por nuk është Kuksi që kemi parë gjitho vite. Nësa përsa i përket Vllaznis, them që e meriton të jetë aty ka ato synime që ka, sepse fundi e fundit, nëse Tirana ka qenë ekip shumë i fortë, Vllaznia her pas here ka shfaqur shumë e bukur në lojë. Shamet, me që edhe të gëzimit përmendit, ti e njeh mirë, mirë fare Kuksin. Çfarë i ndodhi kësaj skuadre me të vërtet në një fazë aktuar të kampionatit? Unë mendoj që në këto 10 vite që ka Kuksi në Super League, mendoj që është e viti vetëm që është më duket si skuadër pa identitet. Edhe besoj që duhet ta ndajmë në dy pjesë. Në pjesën e parë deri në dhjetor dhe pastaj pjesën e dytë 2022-shit, edhe janë komplet të kundërta, antitezë me njëra tjetrën. Edhe nëse diskutojmë për Kuksin sot pse çe doi, mendoj se na ka mësuar keq në 2021-shit, po mendoj që me atë merkato dhe me atë mënyrë se si u formatuaj Kuksi këtë verë, ky Kukës është për nga mënyra se si u trajtuan gjërat. Edhe na ka gënjur ndoshta ai i Kuksi 2021-shit sepse unë shikoj që nuk është më një ekip. Sepse një ekip nuk mund të bëjë dot 12 ndeshje rresht me vetëm një fitore, në mos gaboj me 5 humbje dhe pjesën tjetër barazime. Një moment caktuar dhe sigur pa trajner, 2-3 lojtarë që e pretendojnë të jenë general të ekipit, për një Kukës që pretendon shumë dhe ka treguar veten në këto 10 vite, duhet ta kishin marrë për dore. Por kjo nuk ndodhi. Tani fajet se kur shika, beso janë të gjithë. Me sa duket duhet është shpërndar në të gjithë ekipin. Ti futet me themeli për sezonin e ri presidenti Kukës. Kjo ka rrezikon çike Europën me këtë rezultat. Po, edhe viti i dytë rresht, se edhe vjet nuk mori pjesë, kështu që mos marrësh pjesë 2 vite rresht për kampionatin shqiptar, për ekipet që logjikisht nuk është se jarkëtojnë lekët në mënyra të tjera. Mendoj që do jetë diçka shumë negative për këtë ekip. Me atë temperament që ka presidenti Gjici, po e trajton mirë trajnerin, se në kurse të tjera besoj do ishte më impulsiv. Ka shpëtuar nga pasaportën? Pa e ndjellur këtë se kushtet që plani shka. Duhet kemi Albanin në lidhje të drejt për drejt presidentin e Vllaznisë, president mi mbroma. Mi mbroma, Manush, faleminderit për ftesën dhe fakt se... Bon fund. I knaqët besa, i gëzuar më në fund, dhe Vllaznia që dohet ti me përmbysë rezultati, me gol minutë në 95, qik si Real Madridit, për që këtë futbolin me këto dramaticitete? Neve si tifozës asë njënjës shumë. Në thonë drejtën më kujtu në ato emocionet e vitit kalum, fakt që kemi pas disa ndeshje që kemi shënu në fund dhe sot ishte fix ato emocionet e sezonit kalum dhe ishte një loj e lujtën, ishte një ndeshje që e lujtën gjithë. Ja, kjo është gollë minutës 95, Albani, mi duke parë bashkë.